Mbroma, mirë se erdhët tek tregimi ditës të kësaj dite të martë, që ka pasur shumë ngjarje, që nga arrestimi i Encës, këngëtares, se kam shumë qartë çfarë këndon, po shumë e njohur në botën e showbizit edhe është nëna e fëmijë, është arrestuar sepse ka mbjell marijuanë, u çuditën mëngjes në fakt me këtë lajmin, për shkak se tani po flitet për lejimin e marijuanës për arsye shëndetësore. Edhe thash, pse po e fusin tani në burg, kujtuam pak si vonë. Gjithsesi, nuk kam qartë çfarë ka ndodhur dhe nuk do doja të flisja për këtë gjë. Do doja të flisja për diçka që më shumë se sa e kam të qartë, kam dëshirë ta shtroj për diskutim që të qartësojmë edhe unë edhe shumë tjerë si unë. Dhe pyetja është, a është Azem Hajdari heroi i gjithë shqiptarëve? Për shkak se sot në një ditë në datën 12 shtator, sot ishin gjithë opozita e ndarë për çarpo, gjithsesi ishin të gjithë në mënyra të ndryshme tek vari Hajdarit duke e kujtuar, duke i kushtuar vëmendje, mirënjohje dhe atribut. Ishte vetëm opozita, por ndër ka shumë të tjerë që pak dinë për Azem Hajdarin, si kundër ka të tjerë që nuk e pëlqejnë Azem Hajdarin, dhe po të shikosh edhe llojet e intervistave të cilat flasin për një Azem Hajdari të ndryshëm, dhe thënë të gjithë e kanë njohur në mënyra të ndryshme. Edhe në Dritare ka pasur njerëz të ftuar të cilët kanë akuzuar Azem Hajdarin për gjëra që zotohet i përsërisë tani në fakt, po mjafton të hysh në YouTube-in ton dhe shikon intervista me kategorizime të tmerrshme për figurën e Azem Hajdarit. Shikon njerëz që flasin me simpati për Azem Hajdarin, shikon njerëz që atribuojnë atij fillimet e demokracisë. Sikundër, shikon edhe njerëz që flasin për mënyra ndryshme se si është trajtuar Azem Hajdari vet nga Berisha dhe të titë. Në korat ndryshme, në mënyrat ndryshme, i përjashtuar, i marë, i pështyr, i afruar, i nderuar, i vrar, e të gjitha. Sikundër, shikon që në korat ndryshme janë akuzuar njerëz të ndryshëm për vrasin e ti. Ka filluar me Fatos Nanon, madje, jo të gjitha kujtojnë, por njerëz dhe moshës time dhe mi moshën time e kujtojnë shumë mirë atë ditë kur arkivoli Azem Hajdarit donte të qëllonte kryeministrin. Ajo ditë vendosi një përsëri fatin e Berishës, duke e kuptuar njëherë mirë ata që duhet ta kuptonin se nuk u fjalë për shqiptarët, por ata që vendosin për te fateve tona që ishte e vështirë që me Berishën të punoje, për shkak se ai ishte i dhunshëm. Ai e përdori të vdekjen e Hajdarit në atë kohë duke akuzuar Fatos Nanon. Një tjetër që në atë moment u kuptua që ishte e vështirë që me të punoje sepse ishte frikasak, sepse iku e la kryeministrin. Kohë më pas u thanë të gjitha, u tha që çfarë do bënte, priste ta vristin, sepse atë do ta vristin. Gjithsesi ai iku. Dhe gjithsesi Berisha e përdori varimin e Azem Hajdarit. Unë kujtoj shumë mirë atë kohë, kujtoj natën, punoja në një gazetë aso kohë, ku dhe mësova, sepse pak djeni kisha, isha gazetar kulture, nuk e dija shumë mirë se çfarë pritej të ndodhte. Por njerëzit preth që shkruanin treguan se priteshin ngjarje dhe kishin për të ndodhur ngjarje, me sa duket, për shkak se situata në vend ishte shumë e gërsuar. Me mend që kërkova me njerë të di ku ishin prindërit e mi, ata ishin në i dasëm dhe unë shkova në dasët duke kërkuar të zbrisin poshtë dhe t'ikni në shtëpi. Ata nuk po kuptonin pse duhet të vinin në shtëpi kur ishin duke festuar, por unë që kisha informacionin e punës që ngjarjet po zienin dhe Shqipëria po bëhej gati të protestonte përpara kryeministrisë, thash lutem ikni sepse kam frikë. Kështu që një prej momenteve që e kujtoja Hajdarin është frika. Një prej emocioneve që më shoqëron në kujtesë është frika dhe ankthi se mos ndodhë diçka, sikundër ndodhi. Por kam edhe në kujtesë të tjera momente, me Azem Hajdarin po flas për kujtesën personale, unë nuk e kam intervistuar se në atë kohë nuk isha gazetare politike që ta intervistoja, kisha njohje të sipërfaqshme. Nuk mund të flas si bashkëshoqëruese si kundër gazetarë tjerë politikë të asaj kohë, mund të flasin sepse uleshin në tavolinat e pushtetit aso kohë dhe flisnin, komunikonin me të dhe a ishte një njëri hapur, me shtregojë njëri sinqert në komunikim. Ndërsa unë baj mund një tjetër moment në Tropoj, ndërsa shkoja për
Kosovën, për UÇK-n, më pritej që UÇK-ja të strehoj në Kosovë, të futej në Kosovë, kështu ishte ideja dhe unë isha dërguar gazetës kua jonë, ndërkaq, lajmi nuk ishte për UÇK-n në Tropoj, për ishte për një atentat që po i përgatitej Azem Hajdarit. Në gjithë ndaj pritej që Azem Hajdari ishte kërcënuar dhe i përruaj. Me lehtësin që e marrin gazetarët o lajme, që i përdorin vetëm për informacion për t'ja dërguar punës, por nuk është se kuptojnë shumë që pa ndodhë për edhe, dhe unë e bëra këtë gjë, duke me nduar se asë gjithët ndodhë. Në fakt, ndodhë një plak. Armë pati atë natë, atentat në Hajdarit nuk ndodhë atë natë, por ndodhë atentat në i të tjerëve që shëqëronin ishte Bardhyl Prollo, që u qëllua në Tropoj, me sa më kujtohet. Ishte Zoti Prollo që mori plumbe në një atentat organizuar në Tropoj, nga njerës të përfshirë në kriminalitet, në hakmarje, në problemeve drejtsin, nga ato që shoqërojnë luftrat, sepse luftrat përveç idealeve kanë shumë para, kanë shumë dyshime, kanë shumë intriga, dhe me sa duket dhe në atë kohë ishin pleksur shumë interesat të cilat pastaj shkaktonin ato çfarë shkaktuan. Solën më pas një atentat në parlament Azem Hajdarit dhe deri në fund në eliminimin fizik të ti, për të cilin u akuzua politikisht Fatos Nano, por si pas hetimeve dhe në fakt të dënuarit ishin njerës të tjerë, njerës të cilët në kishin lidhe drejt për drejta me politikan, edhe pse politika në Shqipëri aso kohë ishte njësh me krimin. Gjithmonë politika dhe krimi kanë kanale komunikimit i arzakonshme, por atere i kishin edhe fare të pa, nuk rrueshin fare, nuk drueshin fare. Më dhe ndije shumë mirë i kujti ishte ky, dhe i kujti ishte ky, dhe kishin grupet armatosur, alet thuash. Gjërat kanë ndryshuar në Shqipëri, janë për më të sofistikuara. Dhe ne nuk mund të themi ka qapur tani, si që thueshin dikur, fare ashtë i qare. Gjithsesi, atentatin e Azem Hajdarit ishte një atentat, ishte një vrasje që u quhet politike, sepse në fund fundit, edhe si kur të mos kishte interesa politike, u vra një politikan i rëndësishëm i demokracisë, një politikan i cili shumë mirë mund të bëj i pari vendit, në çdo moment, dhe ai i kishte të qartë, dhe her pas tere emocionet e ti me sa duket kishin të bënin me të luhatjet emocionale, kishin të bënin me faktin që ai nuk u bë dot ai që duhet ishte bërë, sepse të gjitha gojdanat e kohës të regojnë që a ishte njëriu që u dhoqi Tropojën, a ishte njëriu në krye të djemve të Tropojës, të djemve të Veriut, njëriu autoritar, njëriu që ata e të gjonin, njëriu që drejtoj u dheqi ato demonstratat e para qofte dhe të vogla, dhe pastaj ato kërkuan dirigjus të tjerë që erdhën nga njerës që si shënë thjerë student, si që ishte Hajdari një student i vonuar, po duheshin profesor, si që ishte Sali Berisha një profesor i hershëm. E tjera kujtime të demokracisë në Shqipëri, cila do duan ditë e natë për të kujtuar, por pyetja vazhdon të jetë e njëjta. A është Azem Hajdari heroi të gjithëve? A është pishtari demokracisë? A është heroi i vajzave dhe djemve të shkolluar të këtij vendi që prezendojnë të jetojnë një vënd demokratik dhe i kanë bjullur e sapet me komunizmin e prinderve të tyre dhe tani duan të vazhdojnë për para, drejt për rëndimit, duke besuar se ka pasur njerës që kanë hapur këtë derë dhe njeri për tyre ka qenë Azem Hajdari. Jo të gjithë e mendojnë këta, jo të gjithë e shëqërojnë me këtë fjali që unë sa po thash për tretin Azem Hajdarit. Shumë kush fletë për njeri të dhunshëm, të tjerë flasin për njeri të sinqertë, të tjerë flasin për njëri cili e shfrydzoi demokracin, e shfrydzoi praktikisht atë që bëri, e shfrydzoi e përdori deri në fund për të mira personale. Gjë që, duke qenë se vdiqi dhe i ri, nuk ju dha koha të pastronte figurën, në tisë që mund të kemë bërë shumë njerëz të tjerë që kanë bërë shumë më tepër, por e kanë pastruar figurën në rrugë, sepse koha të bën kalimin në opozitë, një lloj pastrimi të figurës, një lloj metamorfoze, një rikthim në pushtet përsëri. Azem Hajdari nuk e pati kohën se vdiqe, vra. Por debati për figurën e tij vazhdon. Dhe me sa duket është zgjidhur pasi jo të gjithë dhe një ditë të tillë e nderon dhe e kujtojnë. Do thonë nuk e poshtrojnë, nuk e fyejnë, nuk flasin keq në ditë të tilla, nuk bëhet kjo, po as në ditë të tjera nuk kanë notat më të egra si që bënë me Berishën që është gjallë për shumëll, por nuk e pranojnë si hero demokracisë, një pjesë
politikanëve të majtë, nuk e pranon asesi, po e ndjekësve tyre që janë shumicë në vend, po as dhe ata që janë të depolitizuar, të papartizuar, që nuk kanë asnjë lidhje as informacion, qoftë edhe ndërkombëtarët, do të thënë nuk e nderojnë në këtë mënyrë. Unë nuk jam këtu për ta zgjidhur a duhet apo s'duhet. Unë nuk kam si ta di. Unë nderoj çdo të vdekur ndjes past, thuhet për të vdekurin. Ai nuk përgojohet, ai nuk përflitet, përveç të mirë flitet për të. Ndjes past, është fjala më e bukur. Gjithçka bëri u falt. U shoft në paqe. Po për te i kësaj ka diçka më të rëndësishme, që ka të bëj me heroizmin, që ka të bëj me heroin tanë, që ka të bëj me nevojën tonë për semafor, sepse është një vënd që ka nevoj për semafor moral, për autoritete morale, për njërës për cilve të orientohet. Një 30 vjeçar pa heroin, ne i dorzuam gjithë heroin të kaluarës duke pranuar që ata janë komunizmi, të kryoj komunizmi, edhe u lëshuam pa fre në kërkim të ecjes pas semafor. Po, eci pas semafor nuk ka. Eci pa bjetë bardha nuk ka, se të shtypë makina, është një džungël. Kështu që ti kërkon autoritete morale erë pasere. Dhe kur si janë i shpike i bën, e inderon, e i gjen, ke nevoj për ta. Por a ke nevoj për Azem Hajdari në shpytja? Kjo është një pytje shumë rëndësishme. Sepse në qëse ke nevoj për Azem Hajdari, duhet të bijem dhe akord të gjithë, që po kemi nevoj të gjithë, dhe hajde të bëjmë ca libra për fëmija, hajde të bëjmë ca tregime, se nuk mjafton të zihemi për varin, të avëm aty ku është hoteli, a ka pengur rrugën, a do e prishim, si që jemi zënë për arkivolin, kur donim të t'i vinim flakën kërë e ministrisë. Dhe më thënë, dhuna që s'jelë një person, se fyre madhe i ndodhja atime, vdekjen duke trajtuar si arkivol, arkivolin e ti duke trajtuar si shkop drurit të madhë që rëzon një pushtet. Dhune madhe, dhune fort e keqe. Po, nuk mund të vazhdosh të trajtosh si tjilë, si të dhunshë, nuk mund të vazhdosh as të përdorësh, as mati as mës njëri tjetëri, që është imi, thot Basha, është imi, thot Berisha, është imi, thot familja, me të drejtë se i familjes është. E mira është që të vendosen kute, të vendosen diçka që bëhet e pranushme për njerëzit, të flitat në një gojë për disa njerëz, dhe kur bie pas taj dakord që të flitat në një gojë për një njeri, atëherë të nderosh, të respektosh, të bësh mënyrë institucionale, është shumë e nevojshme. Isha një ditë në një librari në Itali dhe përshikoja disa libra për fëmi, një libër ishte për heroin të vonshëm të demokracisë italiane, ata heroin të drejtësisë italiane, Falcone e Borsellino. Dhe ishte një libër për fëmijë që u shpjegonte se çfarë kishin bërë ata për drejtësinë. Dhe nëpërmjet figurës së tyre i shpjegonte fëmijëve nevojën për ta kuptuar drejtësinë, për ta shpjeguar drejtësinë, për ta kërkuar drejtësinë, se në fund të fundit prandaj janë heronjt, për t'i përdorur si shembull që të ilustrosh nevojën për moral në jetën tënde. Dhe për ata të dy, sa do në Itali ka ende mafje, sa do në Itali ka ende njëra si kanë bashkëpunuar me ata që vranë Falcone Borsellino, për sëri, nuk ka shansë që dikush të thotë me zëtë lartë që ata ishin të korruptuar, ose ishin budalenjë, ose ishin naiv që vdiqëm. Jo, në janë një gojë njerëzit që thonë ata janë eronjë, dhe kur është vendosur kjo, është vendosur edhe kuti pastaj dhe standarti pastaj, dhe pastaj fillon edhe nevoja për ta shpërndar standartin, për ta mësuar standartin. Dhe kjo është, në fillim përcakton kush është herojut, pastaj përcakton standartin tënd, dhe pastaj përcakton edhe nevojën se si shpërndahet standardi. Dhe pastaj nuk ndodh që zihemi në shkolla, në Ministrinë e Arsimit, pse u shpërnda ky libër, pse u shpërnda ai, se po shikoja sot që si me bie i kishin dhënë në klasë 6 Molierin, Kopracin. Edhe letërsi klasike, po aman more, po na gjeni një gjë që të mësojnë këta fëmijë, cilët kanë asnjë lidhje me Molierin. Pak më vonë, basa, se Molieri gjithmonë do ju duhet, po, dreqe mori, gjeni një mënyrë për të kuptuar për çfarë ka nevoj kjo ko, për çfarë ka nevoj fëmijë tanë, për çfarë kemi nevoj ne, mjaft e gënjujem vetën, mjaft e gënjujem njëri tjetërin, mjaft i gënjujem të vdekurit tanë, mjaft i gënjujem pasarësit tanë. Nevoja për të qënë më të sinqertë në vetën, më të drejtë për drejtë, më të vërtetë, edhe më të qartë, si të mos, është e madhe. E di, hipokrizia është e rëndësishme, por është e domosdoshme, letë të quash, si një loj mënyre për të
vazhduar për të bërë kompromiset, për të vazhduar jetën, për të mos e bërtitur atë që mendon. Por një lloj, edhe kjo do një lloj klasi, edhe kjo do një lloj momenti. Kështu që në ditë jo si kjo, po në ditë të tilla, e mira është që her pas here të debatojmë për heronjin tan pa hipokrizi dhe sidomos me dorën zemër. Dhe duke kuptuar që nuk ka nevojë të gënjejmë veten, se zgënjehet vetja, shekot. Do duhet të flasim dhe të jemi pak më të qartë, pak më të vërtet me historinë. Do duhet të shohim në sy historinë, që dhe ajo të na shikojë në sy pastaj. Se historinë, ti vërtet duhet ta përdorësh, po që ta përdorësh, duhet ta shkruash njërë. Dhe historia e zemëtarit nuk është shkruar, këtë duhet ta pranojmë, ose është shkruar nga media, shkruar nga media, media që thot sot, nuk thot nesër, sepse e tillë është, ndryshon pronarin, ndryshon idealin. Historinë e shkruajnë historianët. Dhe ata duhet ta shkruajnë. Kanë 30 vjet kohë, duhet të nisin të shkruajnë historinë. Tani do thuash, ne kemi shkruar akoma të komunizmit, dhe për të komunizmit flasin njerëz që kanë informacion në dur, le të thuash, ose shfrytëzojnë arkivën në mënyrë të gabuar sepse janë historian. Edhe për atë, prandaj edhe për atë zihemi. Por të paktën për këtë, kur jemi ende gjallë, kur jemi prezent, kur ka shumë prova, ku ka shumë edhe më pak gjaka se periudha e komunizmit, dhe nuk të zgjaku kur shkruan, ti mund ta bësh, mund të jesh më i vërtet. Dhe ti japësh përgjigje disa pyetjeve që na bëjnë mirë të gjithëve. Njëra prej cilëve është, a është Azem Hajdari heroi i gjithë shqiptarëve? Kjo është një prej pyetjeve, secili ka përgjigjet e veta, ju ftoj të komentoni. Dhe kur them të komentoni, nuk bëhet fjalë ajde të flasim dhe të tregojmë për një të vdekur, se kjo nuk bëhet. Nuk flasim ne, e tham ne është edukata e shqiptarit që nuk flet keq për vdekurin, por për heroin e demokracisë, për pishtarin e demokracisë. Për këtë po mund të flasim në mënyrën tonë dhe të tregojmë çfarë mendojmë, çfarë dim, si bëhet, çfarë thuhet e tjera gjëra. Mund ta bëni në komente dhe kjo është gjithmonë një kënaqësi që ne të komentojmë me njëri tjetrin të flasim. Sa më shumë e bëjmë këtë, aq më mirë është që her pas here edhe unë të ndryshoj idenë time për gjëra, sepse s'jam fikse unë në mënyrën e menduarit, e ndryshoj në mënyrën se si më flisni ju. Për shembull, e keni vënë që dikur pyesa shumë, a do kthehesh në Shqipëri? Nuk e bëjmë këtë pyetje. E kam të qartë, sa i rëndësishëm është emigracioni, sa na ka zhvilluar, çfarë jete keni krijuar atje, dhe tani ju pyes si po jetoni atje. A ndroni për Shqipërinë, nuk pyes a do kthehesh. Po i pyetë të tjera, kam mësuar shumë prej jush. Sidomos kur më flisni me ton të mirë, kur më bërtisni dhe më kritikoni kështu ashpër, nuk ju lexoj atëre. Ju lexoj, gjithsesi, po mërzitem dhe nuk e marr në konsiderat një shprehur të keqe. Subscribe Rudina Xhunga, Dritare Televizion, bëu pjesë e këtij kanali, bashkë bisedo me ne. Jo vetëm virtualisht nëpërmjet komenteve, por edhe duke u bërë e ftuar e jonë. Si kundër një djalë sot në mbrëmje në Dritare, ju ftoj ta ndiqni. Është Odriz Koço, një histori e bukur e një djali i cili në momentin që unë pyesja një të ftuar që a do ulet çmimi i naftës tani që u zbulua Shpiragu, dhe me sa duke smura përgjigje, a i më dërgoj një email të gjatë dhe më shpegon të që si njoho si qështjes, po i eksperti fushës, djenja e ti ishte e tilë dhe më rendiste të gjitha arsyet pse çmimi i naftës do kishte këtë dhe këtë ndryshime pasë. Unë e lexova dhe i thash më pëlqen shumë që këtë informacion që ke të mund të ma kalosh, po duke bashkëbiseduar në emision, duke dëgjuar në emision që ta dëgjojnë të gjithë, jo vetëm unë në një email. Kishte drojen pra se nuk ishte i fushës, tha unë kam bashkëpunuar me njerëz që investojnë tek nafta, kam një uri, po jo të mjaftueshme për të bërë ekspert. Si çdo njeri me një lloj prulje kur është i edukuar dhe i arsimuar. Por i thashtë të lutem bëje, të lutem bëje. Dhe aje bëri është sot në Dritare, në orën 20, juftoj të ndishni. Për këte kanë fjallën kur themë bëni kontribus të Shqipit dhe bashkëpuntarë tanë. Dhe bashkëpise duhes jo vetëm virtual. Mësaro, ndishe o drizin sot. Falem derit.